Përshëndetje, një kafe me Lapin. Unë jam Çelik Lipa. Unë jam Bardhi. Dhe ku me tjetë mire unë. Përshëndetje, një kafe me Lapin. Shumë mirë. Shumë mirë edhe unë. Perfekt. Me kesh më fillim, kur Çeliki, jo pat emocion, u habit diçka, edhe me kom këshu ordin edhe këmu, edhe për pak shpërthimi i raketës që ra, ku ra? Maldive. Maldive, qatë. Maldive. Po ja vëm skip. Kështu që Çeliki nga ka bërgjë një drejkë. S'po di, me na tut nështa. Në naj bune e ka mirë të më shëftë, anaj sen. Po naj muzik të re? Edo njëjtë si këta me naj. Jo naj sen tjetër. Shë ka pas më ndodhë. Pas më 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 thonë dikush i ki fitu një milion euro. Unë e po. Jo, asun e. Jo dhe unë e jo. Jo, asun. Spasim nga buna i sanë. Ja. Inshallah jo. Viti marë krejt shoqet, se jom favorit, pik pik, po nuk dimet pletrën da fila sim romantik. Hej, aje rill, a plastik, e ti nëse e lodh, unë për t'i buna kari. Faleminderit, një kafë me Lapin ishte gnaqi. Vera shumë nxet, ka projektet mira, bënë një gati për sezonën. Dhe një kafe me Lapin, shpesi që qeden klubet dhe shijem në konverës.